vetëm te fati është problemi, se edhe në Zvicër, pse je, nuk do me thonë pse je në Zvicër, je ekip kushtet e ekonomike e mirë, po unë rajon është më këthi këtë me jetu, jo me shku atje. A me ndarje na i ditë më këthi me jetu në Kosovë? Po, qësë se, qësë se. Kene na i plane është? Po, kemi plane, po. Edhe pak. E, fillimisht mirë se keni ardhë Kosovë. Mirë se e gjatë. Keni ardhë prej? Prej Zvicrës. Prej Zvicrës. Qështë ka lejlëtimi? Shumë super. Shumë mirë, po. Është një pyetje që zakonisht ja u bën Kosovë, është pak klishe mirë, po sa keni më qendru. Dy javë gjys, deri vitin e ri. Po besoj që mjaftushëm. Keni një orë për festat e fund vitit mi kalu? Po, po, po. Çka është diçka që ju ka marrë më shumë ti malli për Kosovë? Po neve gjithmonë më malli. Po, për gjithçka. Më specifikisht në shtat diçka? Po vendlindja. Vendlindja tërheq. Pa marrë parasysh ku jeton vendlindja tërheq shumë. Ajo ndjenja e qindrit në dheja. Po, që është keni më kalu këto dy javë gjysë në Kosovë? Po, me siguri, me vizita familjare, me vizita shëshrore, që shta. Edhe në që, sa vite jetoni ju në Zvicër? Që 24 vite. Që nga gogja shumë. A, muj me ditë në shta cilat janë ato përparsit e tjetuarit në Zvicër dhe ato mangësit në shta? Qa ka diçka ma mirë ose ma keqë në Zvicër se sa në Kosovë? Përparsit, ka mundësi edhe këto edhe në Zvicra, gjithkon da qaki, do me thonë, në shaki të shkrume, të që shtomi na. Fatja? Se vetëm të fati është problemi, se edhe në Zvicër, pse je, nuk do me thonë, pse je në Zvicër, je ekip kushtet e ekonomike e mirë, po edhe këtë ishë mbohet është e njejtë, do me thonë, që fse e ki fatin edhe këto njërëzit që në zhvillu, kam përparu, po edhe atje njëjtë është e njëjta mënyrë, po. Po, çka është diçka në shtatë Kosovë që e kështë ndryshu diçka për Zvicrës me për këto? Kosovë i kështë ndryshu mas shumë t'i ligjin, edhe i kështë ndryshu mas shumë t'i shanjeve në pengonjën dezinformatet televizive për zhdanat që jënë bëtë shumë t'i e për... Regove që ke shku në Zvicër para luftës apo gjatë periudhës luftës? Unë e kum shku mbas luftës. E po besoj që shkaqet ekonomike ju kanë shtyme marrë një jetë. Ka qenë kohë shumë e rëndë, unë në atë kohë kom qenë student në matematikë dhe mas diplomimit të nga kom shku në Zvicër atje. Po, së kanë qenë fillimet e fështira me u inkuadru me jetën atje? Fështira normal që tash gjithë shka e rejë konë. Gjuha, përveç nusës që akum pas atër, tjerët kejtë rejën konë. Në pas ke pos dikën që t'ka frit atje. E, sa e kështë preveru dikujt me fillu një jetë, po? Heq. Se? Po, unë rajon është më këthi këtë me jetu, jo me shku atje. Po, unë e mendoj se këtë tishe ati nuk bon. Jenë Kosovë zbon, jenë Zvicër zbon, jenë Amerikë zbon. Dhe ki atje dhe jetu e për jetu. Atje ku si atje mendon që i bon. Po, sa është ashtu? Mirë sa shkurkon për veç vetë lindjes. A me ndarje na i ditë më këty me jetu në Kosovë? Po, që së se, që së se. Kene na i plane është? Po, kemi plane, po. Edhe pak.